Gjendja me furnizim të ujtë të pishëm në komunën e Preshevës konsiderohet e mirë. Si pas drejtorit të ndërmarjes publike Moravica, Naser Sadiku, gjendja e tanishme është në nivel të duhur, por kapaciteti motorve të ujtë vjen e ketësohet ku ka gjasa të vit deri tek ndalesa e ujtë të pishëm. Mëtej, drejtorit theksoj se e gjithë kjo varet nga ana financiare kësaj ndërmarje, ku pjesë e kësaj janë edhe qytetarët e cilët nuk paguajnë borxhin ndaj ndërmarjes Moravica. Pagesa është burimi kryesor i Moravicës. Qytetarët janë burimi kryesor i Moravicës. Pa pages, pa inkasim, nuk mund mahet edhe me dhonë ka 30 milion, 40 milion komuna, se s'mund mahet, se këtu janë shpenzimet mbi 60 milion, rroga ku diun thashto. Kështu që inkasimi nëse është nivel, na marmi frim, qytetari shërbimi qytetarit i përmirësohet, rroga punëtorve nuk i përmirësohet, ndoshta i përmirësohet sigurisht pak, po e merr rregullisht. Disa nga qytetarët, të cilët janë furnizues të usjellësit të Zhunicës, janë pagues të rregull ndaj obligimeve në këtë ndërmarrje, edhe pse shumica prej tyre nuk janë shfrytëzues të këtij usjellësi. Ja, valla, unë shka e dinë të Zhunicës. A da, keni ujë të ditë? Se unë e po. Ama në disa vende, ku është pak më nartë, s'ka, atë të unë e ka, se unë e jam poshtë. A jeni pagues të rregull? I rregull. Sot më vjen, se më smuj sot njëse shkoj e paguj. Apo keni ujë? Jo. Se? Ku e di edhe faji aty në lashtë. Në sjellë si jene? Jemi ledhë me rezervar. Ku më bo një rezervar. Më parë me cilin në sjellë si jene që në të lidhë? Ujë sjellë si jene qytetit. Gjunicës? Po, Gjunicës. Edhe keni pasu? Kemi pas probleme shumë. Pra të arsye jem detyru me bo një rezervar. Që kështu mbushet mërënda natës për me pasën ditën. A keni qenë pak kusë regullë? Po, kemi qenë regullë. Po, prej usjesit të Zhunicës, po. Edhe, a keni ujtë të ditë? Uj, vallaj. Po, në Zhunicën e rastave ka për nga njerë ndalit. Ndalit nga njerë, ama unë e kom edhe bunarin e kom, edhe se ndi fort mungesin, sepse ajë gjithë mund ka ujtë. Pagusëm edhe sot, e paguimi, regullisht e paguimi. Ato shërbimet komunale gjithmonë i paguimi. Gjithashtu, drejtori Sadiku potencoi se pa shlyer borxhet në ndërmarrjen publike Moravica, qytetarët nuk do të mund të bëjnë legalizimin e objektit të ndërtuar. Me ligjet evropiane, duhet pa tjetër të legalizohen shpijet. Zë legalizimi shpijve, duhet pa tjetër me alë me marë një letër në Moravicë, një pëlqim. Nuk i lejohet përgjimi as kuj që ka borxhë. Kështu që kishte lutën në të fillojnë prej të ashit, me participime, 10%, 20%, 30%, dhe se të shlinë borxhë. Se vjen dita, edhe shpinësën e legalizon, edhe kësën e krymë punën, edhe i mselohen punë. Qindra qytetarë nuk janë pagues të rregull ndaj ndërmarjes publike Moravica në Preshev. Kjo e fundit tani më nuk kryen shërbimet e gjithë atyre që nuk kryen obligimet ndaj kësaj ndërmarje.